Njerëz. Ka pa i maskara film rom. U shqu te Gladiatori. Kush e ka pa? Katër veta. S'e paska pa njeri, vetëm ju të katër. E tregoj se edhe ti. Bra, ta tregoj unë ty. A tregoj unë. Jo, filmi, filmi Allah, filmi Allah. Se ke, se tremes. Fillo të ti bablok. Alamet, alamet titrash fillim të bukra, ishte shkojt bukur. Gladiatori, thashë, e pa, si e ka filmi bukur, Allah. Jo, Allah. Aty kuptova si ne shqiptarët nuk jemi ne ma legena s'ja fusim ne tjetrit, si e ka bota akoma më keq se vlla. Thash përfundimisht politika është bazell. Falni për fjalorin, ashtu është vërtet. Ah. E ne fillon filmi tash me i mreta, si e i mreti, alamet, mreti, alamet, burri vlla, zotni burr. Kishte i cun, u dukte si se legen. Ja vuna emrin legeni, sa filloi filmi. Me i të same ke buza, kishte i same ke buza, ky, kishte ene i motër, ene i dimensioni i motrës. Burri nuk merret vesh ku e kishte kjo, kështu di Allah Allah. Ishte nda për fat ku nuk e di. E nejse mo tashi, tu bo lufta mollë tashi, ky mreti ram dashni me njoni me i aktor të mirë, simpatik, me i sun të zgjat, ja se i suni atje seros, me bluzë të zezë, simpatik si ty ishte. E, ne, E ram dashni me atë, ai alamet cuni vlla, me se ishte atë me të gjitha vlla, cun his. Ai quhet Russell Crowe, aktor na kaq krau, si puna ime ma. E nejse mo tashi, s'ky tashi mreti e dashurote shumë vlla, marote për atë. Ky cuni vetë e shifte gjithë natë. I vite i natë, pse do atë më shumë? Sa ke? Në fakt mu më dukte sikur se kishte çunë e vetë vlla. S'ngjate hiç vlla. Hiç. Me i ca me ke buza, ky si legen. Si duke kur ka qenë i vogël ka qenë kështu bëth lëviz valla. Dhe s'ka mundsi. S'e rritën bytha me nej vend edhe harrakat ma. E nejse mo tashi, nga i noti tashi ky. Do të me vra babën e vlla. Thash sa maskaraj, sa legeni. Do të me vra babën e vet. E shifte kështu. E shifte me e vra, se do të me u bë mret. Mirë po me se me u bë mret, do të me heq mreti qafe. Me heq mreti qafe, me bë mret, do të me heq njatë mret, që të bëj ky mret. A kupton ti? Allah thash. S'kjo motra e vet tashi si i folte gjithmonë. Shiko vlla i dashur, mos bëj kështu, mos bëj. E ja i thoshte ky. I fliste motrës shumë keq se vlla. E di si vjet ja fuqe në i lapër. Me moment tashi, si momenti pa pa, e hoqi qafe mretin. Hoqi qafe mretin, i shku ka i noti këtë si kishte qef mreti si e donte se sunin e vet, i shku i ta vrate, Russell Crowe. Kujtoj se e vrau në fakt. Pa ai e kisha rraf deri, do më deri në pikën e fundit të vdekjes dhe kujtoj se kisha vdek. I vrau grunen e e e ne sunin e vogël. Aty plasa lot e shurra, unë fillova të qajt. Na e keq, na e keq. Thash si mund t'i vrasësh tjetrit e vlla, i vret tjetrit grunen e fëmin e vogël. E nise mo tashi, i sku tashi e morën sa suna kët aktorin kët Russell Crowe e morën e ngrejtën e i bënë një servis të mirë tashi. E majtën e futën aty, bën servis e rregullun, i ta shit ke tregu tregu gjithë zgjallë me shit. Ëh, ka treg të gjithë zgjallë me shit valla. Ka tregu mishit bardh, tregu mishit zi. I bardhi jo për gratë, i zi jo për meshkujt. I ta shku me e shit kët kët aktorin e mirë, i ta shku atje, i ta ble. Kush e bleu do thoni ju? E bleu shky valla që se bën mret, legeni. Aty iku mena ti. Sa shkojnë legeni tashi, legeni tashi, hop, sa shkosh atje ke, ke ky mret i ri, tu e pa këtë mësy. Ky mos, se paska vrau është ta. E keni menje, se e ishte qafe ky, ishte i fort, ky ishte legen. Ky hop, e dalloj se njofti motrën e këtit. A, thash, i njofti motrën, a motra vetë e shikonte kështu, bënte sikur se njifte. Hop, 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 hop. Thash, a mi se ke? Se kemi? Hop, hop, mamica ti, koka kështu, ma të zdjathas. E pavi aty, e shifte në ky. Në një moment pasaj, kur dilte ky me luftu, se dolën aty, vlla, dolën në, në ring të madh. Fillun aty vlla plasi luftë e madhe, veshin baste vlla, si gara me qen, 100.000 lek, fito ai. Vej 200 euro, fito ky. Thash, Allahu na rujt, kush e di sa e ka koeficienti ky, 1.4, se s'ka mundësi vlla. Tu luftun ca momente ky shifte motrën e tit, ti të ikte menja vlla, ti nga i noti si motra këtij të kishte qef satar ti, ky do të me vra motrën e vlla, edhe sun e motrës. Thash tu s'je ke jo legen vlla. Po ti më fal për shpejt, po ti s'je ke pederast shumë. Po krye motra vlla. A vritet motra më vlla. E nejse mo tashi, ky me moment tashi tu luftu aty, tu se tu vra njonin, i doli në moment imazhi i grus si kishte vdek. Pa dashje, hop, i shkon sytë ke motra e atij legenit. Herë ke gruja, herë ke legeni, thash prap. Thash, Allahu na rujt. Thash, e di si merri me moment kur e pashë atë legenin? T'i shkosh aty mrena, ta kapsha, ta rrotulloj. Jo legenin, jo, motra e legenit. E di si ishte Allah? Sa e shifsha, më bote mishin me morra. Përsto e madha, e, vdisa Allah, marova, ishte shumë e mirë. Me thonë drejtën. S'kishte burr, po burr, po them, si me fut në hotel me ata pa 4 orë nuk dilte. S'ka mundësi edhe. E pava dhe aty herë. E pa në aty moment tashi kur doli mringa aty, shkoi ky mreti, tha, do dal unë, tha, legeni, do bëj, tha, luftë tek për tek. U tha, do dili tek për tek, tha. Legeni, si legeni, si ishte, i shku nga mrapa, i ta fut dy thika, ti, pap, pap, ti kesh, tha, kështu, tha, për rrugës, tha, si mos t'je shumë kështu, tha. Thash, Allahu na ruaj, thash. Ha mër pshak mër bablok thash. Po i bëhet kjo mër tha. A je i fort? Pse s'del vet? Po s'kishte vlla, t'i fusë nja dy viza që t'u forcote prapë se s'kishte dreqi. Po bote mirë, po s'kishte. I dal ky i shkretë aty me shpatë në dorë, s'kishte fuqi. Herë tu pa motrën merrte fuqi, herë tu pa ata ardi. E vrau legeni më në fund thash bravo qoftë. Bravo qoftë. Aty me i moment tashi Se si i doli gruja aty në ëndër, i doli në çuni, të me thonë si ishte të vdek ky, ishte të shku me grun, me kalamoj tani. Thash mos, vdise, na fiku. A aty i zgjon, thash. Pa mirë me legen. Se u pane ti legen, thash. Vdes burri pa shku një herë me motrën e legenit, o vlla. A në të mirë.